Nëse na vlash prej vitesh funksionon një treg automjetesh. Edhe për këtë kategori tregtarësh nuk mungojnë problematika ku kryesoria është konkurenca e pandershme. Shitblerja abuzive automjeteve është përhapur shumë vitet e fundit edhe në ambiente të papërshtatshme siç është autostrada Durrës-Tiranë. Thot për Adrianet Gentian Zyba, shitës automjetesh të fordora. Atëherë problemet janë të mëdha sepse këtu mi fjalë tani kanë duke sjell të tjerët mi fjalë autovetura të përdorura që nuk janë as të licencuara, si gjë mi fjalë vazhdojnë veprimet në rrugë abuzive. Dhe tani mi fjalë shteti thot neve po i shohim këto drejtime, po nuk i shohim. Unë për shembull pundoj te një person që quhet Astrid Rama me numër nipi tregut, me çdo lloj biznesi mi fjalë ka komplet të rregullt dhe këtu ka konkurrenca që ai mi fjalë për diçka të vogël mi fjalë edhe të prish punë në çdo lloj drejtimi, sepse këtu edhe në autostradë për shembull ke shumë automjete që është burim aksidenti që ai e ka hapur mi fjalë i ka dhënë licencën dikujt tjetër kot pa lidhje. Thjesht u ushtron aktivitet kur dalin automjetet në autostradë që është burim aksidenti 1, keni në rrugë burim aksidenti 2. Është mi fjalë nuk është vetëm puna biznesit që unë nuk po shes, është puna edhe nga të gjithë drejtimet tjera që kjo është dëm për popullin, sepse është diçka që hyn dilën në rrugë ke autovetura shitet. Dil atje, me fjalë kjo është një treg që duhet të jetë gjithmonë sepse tregu ekziston në gjithë botën, në jo vetëm këtu tek neve. Kjo është vetëm tregu Durrësi që ka qenë dhe do ngelet. Kurse këto me fjalë janë duke abuzuar me çdo lloj gjëje që hapin gjithandej, duke shitur si ta përsërita me fjalë më parë, edhe në rrugë dhe gjithandej. Dikush me fjalë thotë un kam 2 lekë, shko merr një automjet që nuk e ka idenë fare se ç'a është, edhe del në rrugë dhe e shet. Dhe kjo është tregu më i madh në gjithë Shqipërinë. Po kjo është diçka absurde sepse thash është padrejtësia që po shesin vazhdimisht anës rrugës, anës autostradës, normalisht që mund të kenë dhe një dokument që ato janë të licencuar, por problemi është që tregu është tregu. Këtu është mi fjalë që do ngelet. Ai ka hapur mi fjalë në autostradë, ka hapur derën, thotë unë do shes këtu, kaq. Ndërkohë që tregtarët e palicencuar nuk mungojnë edhe brenda këtij tregu automjetesh që është njëkohësisht edhe më i madhi në vend. Po në këtë hapësirën ku ju operoni ka brenda tregut të palicencuar? Normalisht që ka, ajo ekziston dhe do. Ajo është diçka që nuk më përket mua, i përket organeve shtetërore. Po ka, normalisht që ka, mi fjalë, sepse unë të gjitha automjetet që ju shikoni këtu, janë të gjitha në emër të niptit dhe në emër të licencës. Përveç se, do një rasti që neve kemi bërë ndo një kovertim me ndo një klient dhe kemi ndo një automjet të targuar në emër të dikuj tjetër që është rast i rrallë, nuk është që i kemi mi fjalë të gjitha. Kurse këtu i ke, do ta kuptoni vetë mi fjalë sepse kur shkon me bën një noteri, nuk e ka në emër të licencës. Krahas konkurrencës së pandershme, e cila vjen edhe si mungesë e funksionimit të institucioneve, nuk mungon edhe dëmi financiar. Rreth 40% më pak fuqi blerëse gjatë kësaj periudhe që përkon me situatën e krijuar fillimisht nga tërmeti i fundit nëntor 2019 e më pas nga COVID-19. Po normalisht që na ka dëmtuar sepse populli nuk i ka mundësitë që me marr një autovetur të përdorur. Thjesht mi fjalë këto janë gjëra që ato pastaj do t'i shohë shteti vet, po un kam. Mund të themi ka rënë fuqia blerëse. Normalisht që ka rënë fuqia blerëse sepse kjo është shteti jon. Mund ta themi me përqindje krahasuar me vitet më përpara? Rreth 40% më poshtë. Në këto kushte të konkurrencës së pandershme dhe vështirësive financiare, subjektet e licencuar që operojnë në këtë treg mund të shkojnë drejt falimentimit.